sepse transmitimet për islamin e ti janë të shumta dhe ka dallime ndërmjet tyre. Mirë po, ajo që e kam dëgjuar më saktë është se Omeri radiallahu anhu një dit doli armatosur me shpatën e ti që e kishte nxjerrë nga këllëfi dhe donte që ta takonte pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam me mendje madhësi ndaj sahabëve të ti, të cilët ishin të buar në një shtëpi në afërsi të Safas. Ata ishin afër 40 persona, burra dhe gra, me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam ishin xhaxhajti Hamza ibn Abdul Mutalibi, Ebu Bekër ibn Ebi Kuhafe Siddiku, Ali ibn Ebi Talibi dhe nga burrat e tjerë të muslimanve. Rrugës ai takon Nuaym ibn Abdullahun, i cili i thot: "O Omer, për ku je nisur kështu?" Ai i tha: "Dua të takoj Muhamedin, atë që e ka ndëruar fen dhe që i ka përçarë kureshitët, që e ka përgënjeshtruar butësinë e tyre, që e ka nënçmuar dhe ofenduar fen dhe zotat e tyre, e dua ta vras." Ndërsa Nuaymi i tha: "O Omer, të pas ka mahnitur vetvetja, ti po mendon se Beni Abdul Menafët kur të shohin duke ecur në për tok, do të lënë të qetë? Në qo se ti vret Muhamedin, pse nuk kthehesh te familja jote e të shosh punët e tyre?" A i tha: "E tek cila familja ime?" Nuaymi i tha: "Miku yt, pra dhëndri yt, dhe biri i agjës tënd Said ibn Zeid ibn Amr dhe motra jote Fatime bint Hatab, vallahi, ata e kanë pranuar islamin dhe e kanë pasuar Muhamedin sallallahu aleyhi wasallam në fejnë e ti, pra ti meru me ata." E Omeri radiallahu anhu këthyë tek motra dhe dhëndri ti, e tek ato në dhomen e tyra po në një cep të shtëpis, a i takoj Habab ibn El Eretin, ndërsa Fatime bint Hatab mori një copë letre dhe e fshehu. E kur dëgjoj ledzimin Hababit, pas i hyri në shtëpi, ju tha atyre: "Çfarë është kjo përshpëritje e pakuptueshme që dëgjova?" Ata i than atij: "Nuk ke dëgjuar asgjë." Ai ju tha: "Pasha Allahun po, mua më njoftuan se ju po pasoni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në fejnë e tij." Said ibn Zeidi me guximin e tij e mbrojti dhëndrin e vet, dhe motra e tij Fatime ja u ngrit për ta mbrojtur burrin e saj. Omeri radiallahu anhu e goditi atë dhe e përgjaku. E pasi ai veproi kështu, motra e tij u drejtua dhe i tha: "Po, është e vërtet që kemi pranuar islamin dhe kemi besuar Allahun subhanehu ve teala dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E ti bëj çfarë të duash tani me ne." Omeri radiallahu anhu kur pa gjakderdhjen që i shkaktoi motrës së vet, u pendua për atë që bëri dhe i u drejtua motrës e i tha: "Ma jep atë flet nga e cila po lexonit duke përshpëritur." Ajo i tha: "Unë nuk do ta jap ty atë derisa të pastrohesh, lahesh, sepse ti je mushrik dhe i papastër, e nuk i prek fjalet e Allahut subhanehu ve teala vetëm sa i që është i pastër." E me që aju pastrua, Fatimeja i adha fletën dhe kur po lexon të arritit e fjalet e Allahut të madhruar: "Ta ha, ne nuk ta shpallum Kuranin për të munduar ty, ta shpallum vetëm këshill për kujtim për ata që friksohet. Kjo është shpallje nga ai që krijoi tokën dhe qiejt e lartë." Ta ha, ajetin 1 deri në ajetin 4. E ai tha: "Sa fjalë të bukura dhe të ndershme që qenë kanë." E kur e dëgjoj këtë, Hababi doli dhe i tha: "O Omer, pasha Allahun, unë shpesoj që Allahu subhanehu e teala do të veqoj me thirin e pegamberit të ti, se unë me të vërtet e kam dëgjuar mbrëm pegamberin sallallahu aleyhi wasallam duke u lutur: O Allah, ndihmoje përforcoje islamin me Ebu Hakem ibn Hishamin ose me Omer ibn El Hatabin." Nështroju dhe përkushtoju Allahu të Omer. Omeri në këtë moment ka thënë:
o Habab, më dërgo tek Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem e që ta pranoj para ti islamin. Ndërsa Hababi i ka thënë, ai është në një shtëpi afër Safas dhe me të janë edhe disa nga shokët e tij. Omeri radiallahu anhu e mori shpatën dhe u vesh. Pastaj u nis tek pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem dhe shokët e tij. Kur arriti atje trokiti në derë, e një nga shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem u ngrit të shohë se kush trokiti. Kur e ka parë të veshur e të armatosur me shpatë, u kthye te pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i friksuar dhe i tha: O pejgamberi Allahut, është Omer ibn Hatab i armatosur me shpatë. Ndërsa Hamza ibn Abdul Mutalib radiallahu anhu ka thënë: Më lejo mua t'i dalë për para, në qoftë se dëshiron të mirën, do t'a gostisim, e në qoftë se dëshiron sherrin, do t'a vrasim me shpatën i tij. E pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem tha: Lejoje një të hyj, dhe hyri e takoj në dhomë. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e kapi për belin e tij, pjesën e fortë të izarit, pra pjesës e poshtme të veshjes së tij, apo për rrobet e tija, dhe pastaj e tërhoqi fort dhe i tha: Përse ke ardhur o Ibn Hatab? Se pasha Allahun, nuk mendoj se do të përfundoj derisa të zbres Allahu subhanehu ve teala mbi ty ndonjë sprov. Ndërsa Omeri radiallahu anhu ju përgjigj: O pejgamberi Allahut, të kam ardhur për të shprehur se besoj në Allahun subhanehu ve teala dhe pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, dhe në atë me të cilën ke ardhur nga Allahu subhanehu ve teala. Dhe kështu o biri im, u pastrua mendje madhi i gjahiljetit nga mendje masje e ti, e zemra ti ju nështrua Allahut subhanehu ve teala dhe pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, e a ju bëndih muesi muslimanve dhe armik i armiqve të Allahut dhe të fesë të tij.